Përshëndetje, si jeni? Erritur në Mërgem, aty ku kultura dhe puna shumë ndryshe se këtu në Kosovë. Mirë po kjo nuk e pengoj ajserën që të vijë të hap një qendër relaksi e masajë në vendin tonë. Gjithmonë në dobi të shëndetit të klienteve, por edhe për të sill një formë ndryshe të shërbimeve. E bukur e krejt kësaj është në qendrën e saj. Përfitimin e kanë të gjitha kategoritë pa dallim, duke përfshi gra, shtat, zëna, me mbulesë e shumë të tjerë. E veçanta kësaj qendrës së shërbimi është më ndryshe, për vetë faktin që ajo si qëllim ka pasur sjelljen e një fryme tajlandeze, madje edhe punëtorët aty janë sjellë posaçërisht nga Tajlanda. Brenda kësaj qendre shën një gjë ndryshe nga ajo si që jemi mësuar të shohim. Ajo na tregoi se si nisi gjithçka për të, duke përfshirë edhe paragjykimet, por edhe të mirat që tashmë po i sjell qendra e saj. Përshëndetje, eksperienca ime e kësaj ka qenë për arsye se unë kom jetu jashtë vendit, kom jetu në Perëndim, dhe lidhjet e mia me Tajland kanë qenë shumë të forta dhe kom dashur me sjell diçka këtë ndryshe këto, diçka ma frimzuese, diçka ma tre dhe diçka ma kualitete. Kam parë se sa kujdesi kushtohet shëndetit dhe mjekësis alternative, që të arsye kom pas me sjell prap dhe këto, që njerëzit më përkujdes ma shumë me vetë veten. Mes tjera shaju në tha se e mira krit punës që bëjnë, është t'ju ofrohet një akomoditet të gjitha grave, që ndoshta mund të ndihen më lirshëm, të vinë të marrin shërbimet e kësaj qendre, por edhe besueshmëria që jo letë fitohet sidomos për bizneset të këti loje. Si pas mendimit tim, besoj që e kam prit shumë mirë, për arsye se është gjithçka masazh profesionale këto, dhe kemi disa ditë të lira, ndryshe, nga, besoj nga bizneset tjera, është dita e mërkurë, është dita e gruas, kam pas dëshirë që ta hap dhe një ditë vetëm për gro, sidomos për grot e mbuluara që janë, nuk kanë mundësi të shkojnë tek të gjitha masazhat, për arsye se jemi në Kosovë, keq përdorim pak gjërat, e gjitha kjo ka qenë arsyeja. Ofrojmë lloje të ndryshme të masazhave tradicionale tajlandeze, siç janë, është masazha tradicionale tajlandeze, është me veshje tradicionale, është masazh shumë e fortë. Gjithë që nuk e preferoj shumë tek femrat, por kemi masazhe tjera, është masazhi taj, tradicional, është me balsam, balsami është i sjellur nga Tajlanda, është gjithçka bio, është për ngrohje dhe ftofje të muskujve. Kemi masazhin me vaj antistres, gjithë që kërkohet shumë tek klientat, është masazh shumë relaksuese. Kemi masazhin me vaj me katër duar, do me thonë që punohet me dy punëtorët që janë sjellur nga Tajlanda. Kemi masazhin me vaj dhe gur, gurt janë gur vulkanik. Po ashtu kemi masazhin për fytyrë, gjë që preferohet shumë tek femra. Kemi masazhin për këmbë, gjë që preferohet shumë për meshkujt. Kemi masazhin për gra, shtat, zëna. Po ashtu dhe kemi sjell një rrisi pak më ndryshe që kërkohet shumë tek femra, sidomos në sezonin e verës, masazhi anticelulit. Ajseri tashmë na tregoi që ardhja e saj këtu në Kosovë, sidomos me hapjen e një qendre të tillë, nuk është se ka qenë edhe e lehtë, duke parë lidhjen e saj me jashtë dhe përparimit që kanë vendet atje me këtë lloj pune, por gjithmonë duke shpresuar në të mirë të klientëve. Kemi hapësirë të mjaftueshme, çdo gjë që i nevojitet tregut kosovar. Për momentin sa po e kemi hap, ka mbi 3 muaj që është hap për biznesi. Besoj si pas nevojës të shojmë nëse jetë biznesi mirë, gjithë shka shkon në regull, besoj që do të hapet dhe më shumë. Besoj si gjithë person kër shkon në një vend, krejt në ndryshe, është fillimi pak kikështirë, me batica, zbatica, por nëse ke vullnet, ke dëshirë shumë të madhe për të hap një risi për vendin këtu, besoj që doja arrish gjithçka. E marë parasysh problemet e shumë të shëndetësore që njerëzit mund të kenë, si migrena, pagjëmsia, dhimbjet e shpinës, pikrish për këtë arsye dhe bëhet kjo punë, e që protagonistja jon i u bëri thirrje të gjithë qytetarve që të mos kenë hezitim për këtë lloj mjekësie alternative që tashmë e kanë sjellë këtu në Kosovë. Ju lutem mos hezitoni,
Jeni të mirë të ardhur në qendrën tonë. Ju faleminderit për gjithë.